Një ditë vendosëm që të bëjmë publike lidhjen tonë mes familjeve tona dhe t'i prezantojmë ato. Kur ju treguam prindërve tanë, zbuluam që të dytë ishin absolutisht kundraj lidhjes tonë, sepse gjyshat tanë kur kishin qenë në Kosovë, kam pasur probleme njëri me tjetrin. Pershendetje të gjithve, anonime ju lutem. Dua ta ndaj historin time me juve, që të më ndihmoni me ndonjë këshill dhe fjalë të mirë. Fillimisht dua të them që jam një vajzë 27 vjeqe, e lindur dhe e rritur në Zvicër, ku që disa vite jetoj me një banes vetëm. Jam një vajzë e vetme dhe prindrit e mi duke më pasur vetëm mua, më rritën në mënyrën ma të mirën. Më rritën me shkolluan dhe unë ja u pagova mirësinë e tyre duke qenë një nxënëse shumë e mirë dhe një vajzë e sjellshme. Por historia ime e vërtet filloi para 2 viteve, kur unë kaloja me një djalë shqiptar, të cilin prindrit e mi e donin shumë. Por mes nesh nuk shkonte dhe me pajtimin e të dyve kemi ndërpre lidhjen tonë duke mbetur shokë. Kaloj një kohë dhe unë vazhdoja jetën time, kur një ditë po vinte një punëtor i ri në studion ku punoj, shqiptar, të cilin unë e njisha që nga koha e studimeve. Mbas një kohë të shkurt shefi ja nisi të na jep projektet së bashku. Bashkpunimi jonë ishte i shkëlqyer dhe nisem të kemi gjithmonë e më tepër punë së bashku. Një ditë, ai djali, papritur, më ftoi për një pije mbas punës. Unë fillimisht nuk pranova, por mbas një kohë, insistimi i tij më bëri që të pranoj. Dolëm një mbrëmje për kafe dhe përfunduam në krevat së bashku. Nuk jam fare e penduar që fjeta me të, sepse ishte nata më e bukur e jetës time. Dhe kështu filluam një lidhje që mbas një kohë bëri që të lindë diçka më tepër mes nesh. U dashuruam njëri me tjetrin. Unë e doja atë me gjithë zemër dhe ai po ashtu më donte mua. Ai më ndezte atë zjarrin që unë kërkoja. Ne e kompletonim njëri tjetrin aq shumë se çdo herë që e mbështeti kokën tek gjoksi i tij, e ndjej veten aq mirë sa që mendoj që kjo është vetëm një ëndër. Një ditë vendosëm që të bëjmë publike lidhjen tonë mes familjeve tona dhe t'i prezantojmë ato. Kur ju treguam prindërve tanë, zbuluam që të dytë ishin absolutisht kundraj lidhjes tonë, sepse gjyshat tanë kur kishin qenë në Kosovë, kam pasur probleme njëri me tjetrin. Gjyshi im ka marrë një pjesë tokë, që ka qenë pasuri e gjyshit të dashurit tim. Ne nuk dinim çfarë të bëjmë dhe çfarë të themi. Unë që deri në atë moment kam pasur raporte shumë të mira me prindërit, e ndjeja veten shumë keqë. Por problemi është me prindërit e të dashurit, sepse ai që një kohë të gjatë nuk ka raporte të mira me familje. Vendosëm që dashuria jonë është më e madhe se problemet mes familjeve tona, dhe kështu ne jemi akoma duke e vazhduar lidhjen tonë, duke bashkjetuar në banesën e ti. Por unë e ndjej vetën vërtet shumë keqë dhe shumë fajtore. Prindrit e mi filluan të apranojnë të dashurin tim, por prindrit e ti nuk më dojnë mua pran djalit të tyre, dhe mua më duket si të isha unë ajo që po e largon djalin akoma më tepër prej familjes. I dashuri më përsërit se problemet mes ti dhe familjes vazhdojnë që më shumë se 10 vite, dhe që unë nuk isha fajtore atëherë sikur se nuk jam fajtore tash. Unë mundohem që ti besoj, por më vjen rënë. Ju lutem më jepni një këshill të mirë sepse kam nevojë për ato. Sidomos që 2 muaj e tutje që zbulova që jam 7 zëne, dhe nuk i kam treguar akoma familjes time, por vetëm të dashurit. Ai më thot se ne mund të ikim së bashku, të shkojmë me një vend tjetër që të vazhdojmë jetën dhe të krijojmë familje së bashku, pa problemet dhe presionet e familjeve tona, por nuk mundem të shkoj e tila prindrit e mi. Kisha patur shumë qef që të mendoj se ky fëmijë do të jetë shpëtimi jetës tonë, ai që do të na bashkoj të gjithve, por kam frikë se jo. Ndonjëherë mendoj që të ndërprej shtatzanin, sepse nuk dua që fëmija im të rritet në një ambient të tillë.
por e di që nuk do të ja fal vetës një gjest të til. Dhe as I dashuri nuk do të ma fal. Më falni ndoshta e zgjata shumë, por ju lutem më jepni ndonjë fjalë apo këshill të mirë. Ju falenderoj dhe ju përshëndes përzemërsisht.